së përvojave personale. Ndihuni të lirë të na dërgoni pyetje ose përvoja personale lidhur me avantazhet e inteligjencës së natës. Faleminderit për shoqërimin tuaj në këtë udhëtim të emocionueshëm dhe frymëzues. Mos harroni të ndiqni podcastin ton për udhëtime të tjera të mahnitshme në botën e dijes dhe kulturës. Ju faleminderit për dëgjimin tuaj dhe uroj një ditë të mrekullueshme.